Presidenti e Kosovës, Atifete Jajaga, tha sot në Bruksel se mosnjoja e Kosovës nga 5 vendet të Bashkimit Evropian nuk duhet të jetë pengesë për afrimin e vendit të saj me strukturat euroatlantike. Presidenti Jajaga ndodhet në Bruksel për takime me zyrtarët më të lartë të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s, të cilët i thanë asaj se rruga drejt antarësimit në familjen evropiane nuk kupton përmbushje reformash të domosdoshme, përfshirë luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonat Sheu. Presidentja e Kosovës, Atifete Jajaga, tha sot në Bruksel se Kosova është e gatshme të përmbushë të gjitha detyrimet e saj në rrugën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, ndërsa bëri thirrje që ajo të mos pësoj për shkak të mosnjohjes së saj nga 5 vendet të Bashkimit Evropian. Ajo i bëri këto komente pas takimit me kryetarin e Këshillit Evropian Herman Van Rompuy, i cili nga ana e tij tha se antarësimi kërkon përmbushjen e reformave. Ai e siguroi presidenten Jajaga se të 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian janë të përkushtuara për të ardhmen evropiane të Ballkanit Perëndimor. Afrimi me Bashkimin Evropian kërkon shumë punë, durim dhe përqendrim. E inkurajoi presidentën që me energji të reja të vazhdoj reformat e domosdoshme për afrimin e Kosovës me Bashkimin Evropian, tha ai, duke shfaqur shpresën se mund të ketë përparim së shpejti ta zëm në hapjen e dialogut për liberalizimin e vizave. Ai ka nënvizuar rëndësinë e luftës kundër krimit të organizuar e korrupsionit, adresimin e çështjeve të sigurisë e pakicave kombëtare, si dhe marrëdhënieve me Serbinë nëpërmjet bisedimeve të ndërmjetësuara ndërkombëtarisht. Presidentja Jajaga tha se institucionet e Kosovës janë të përkushtuara për forcimin e ligjit dhe luftimin e krimit të organizuar e korrupsionit dhe se ajo është e gatshme të përmbushë të gjitha detyrimet në rrugën e saj drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Nënvizoj se mosnjoja e pavarësisë së Kosovës nga 5 vende anëtare të Bashkimit Evropian nuk duhet të jetë pengesë dhe nuk duhet të ndikojë që Kosova të mbetet jashtë agjendës evropiane, tha presidentja Jajaga. Ajo është takuar sot edhe me përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Catherine Ashton, e cila siç thuhet në një komunikat të zyrës së presidentës Jajaga, ka kërkuar një bashkëpunim më të mirë dhe bashkërendim me misionin e EULEX-it dhe të KFOR-it. Ajo është shprehur e pakënaqur me siç ka thënë aksionin e njanshëm në veri, duke kërkuar që kjo të mos përsëritet më. Zhvillimet e fundit në veriun e Kosovës ringritën idetë e ndarjes së mundshme të Kosovës, ide këto të cilat edhe sot janë hedhur poshtë nga presidentja Jajaga. Republika e Kosovës është demokraci parlamentare ndërtuar mbi parime qytetare dhe garanci për të gjitha komunitetet etnike. Në këtë kuadër, propozimet për ndarjen e Kosovës apo shkëmbim territorësh janë të papranueshme, jo njerëzore dhe kundër historike, tha presidentja Jajaga. Presidentja e Kosovës takoi mbrëmë në Bruksel komisionarin për zgjerim të Bashkimit Evropian Stefan Füle, ndërsa gjatë qëndrimit atje pritet të takohet postjerash edhe me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Anders Fogh Rasmussen. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë.